Mama. O, mirë mëra. Du me thonë që shëkini janë aty dytë, që tu, të atjerë? Unë e kam arbes kjo e këtë dënë. Ati a jarbesi që luishe gëtoa? Po. A i problemi, apo? Unë jam drenica, që me bënë më atë të vetëm, jam. Qka po bënë? Drenica, që më thërë që drenica. A, kom haru. A! E, tash, a e një gati mi mytë që ta dy? Po, mëre. Gjyqy, ooo! A, qëre bërë, qëre. Se fiton një sufi me Hamzen, kur vi aty, ja u qesë Ku? një prizren, kur vi me Hamzen, Po? ja u qesë në një drek me ongër diçka. Që ose vi këta, që ose fitojnë këta dy, i marrë edhe një video tjetër. A bon ashtu? Qëre Jusuf edhe Hamza, prej që ju në gjohu në juve dyve, kur s'ma keni marrë ftyrën? Qashtu është? Që kjo video nesër këmu postu, jo nesër, shtunë të këmu postu që kjo video, kështu që Hamza, qëre djemam, unë e si au kom juve i noti juve dyve, po unë e ma shumë kom qef me fitu Jusufi me Hamzën, abëdin. A Normal. më puna që kom qef une me fitu ju, prejsh ma nej qefin, abëdin. Luni try hard. Apo Pre. kupton? Elena ne më fitu ti. Eh. A Milona mos Milon tash. Jo, i luni fer vëlla. Nuk di unë çka bëhet. Ky sin që bash ka zarë pikta me mure me zorën. Për një me ka Okay. zarë, a? Po valla, i A. gjemë Klik. kliks për ta jap ty lidenin që të se kam. Anë morë valla, po. Kush janë çikat? A, kesh me në qikat. Më thonë spektet janë të i bo Arbesin edhe këtë djalin për drenice, si atë jamin. On me. On me, ja. On me, o. Po, të insomet. Që me atë nga të rëve? Alo, që ka bëju të regu? Den salu, ja. Hate dejnë dhejtë fryën i njëre. Predon, gjashtë dhe, arro. Lui për mos. Tensione, tensione, tensione shumë madhe, jemi ditar, 4 ti tjeni fort. Ava, va, va. 100, 100, 100. On me, 14, Pyrus. On me, njo, palu. Oh, kuku iki. Ta shkëta nëse një dytë gjallë ju përka... Oh, e kini terë. Nice try, the nice Oj, try. hongre, hongre, hongre. Pa, Nice pa, try. pa, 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 pa. Ska dar djema që s'pju vjen barë, mi mvra qika si djema. Ha? Ha. Kuat zero pigi! Nije, nije Që loja e parë kuat zero pigi, ka dole kur e fiton krejt lojën thuje. Kena mor këtë vol, të Këtë vol ati kanë. Dyrë ka mor, dyrë ka mor. Me te i ke mor. Por, e ke ditë në budon? Yeah. O, pëse s'pon bon spektejt, mërë vlo? One million. Ata E! gjem që se marrë. Pëse kam bon spektejt? Ata gjem që se marrë me bo spektejt. Jo, Djema, mos u duk tani, me mos ndru tani. vende, e lëshova Hamzën me lujtë kështu që ta shëshini edhe kamerën e Hamzës edhe Hamzën e shini se s'pëmuj isha me bo spektejt, po bohet glitch, kështu që kështu edhe shioni ma shumë lojen edhe ta këqyrim tash fitimin. Apo do në ti me pas mikrofonin over, duesh me pas, për mi të regu Jusufit ka është e te kësht, shtu e une foli për tas ka jare. Per? Per. Shtu... O, se mëjte. Da që mirë mikrofonin. A vja nis, Per, nisja. per, a e ki mirë dore. Nisja. Shtu e shtu e shtu e shtu. Hajde ju ski, ju ski. Sufi. Edhe. Shkut. Gjin, e ka të vajt, ik, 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 ik. Mos dhe, këtë e këtë e këtë e këtë e këtë. Shkut të mushim, së shkut. Dhe kam jep një që katër dhe. Mos dhe. Dhe të anë. Të. Nuk! Një që, një që. Look, dead. Ja më një qënë shtatë, minus të dita që o lovë. Ka të shpejt, po prejt një pula, vla. Po prejt një shtu shpejt. Ty zero.
2-0. 2-0. BMW, ta? Po. Kullet zero pingi! Metna, metna, metna dhe njerë, metna. Qa, jo, jo, skodet, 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 ajo. 1-0. Skodet, skodet, ajo, meci. Kullet zero pingi! Po, po, për ti dhe së sfiton, u li. Na rop, e kom rop. Se kom breda. Ti veci kom rop. Dă-l în ea, cam stă. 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 Dă-l Minus 10? Da. Stunde. Da, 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 da. Kdo je to? Bro. Kdo je to? Kdo to? Kdo to? Kdo to? Kdo Tron, për funit t'ka. E në këtë uatë të të nësi. Shtë poshtë në dëtë. Një qenë bre krek e kini një qvi. Va. Shpet. 3-0 e. Këtu për shkun, dyja më loja edhe një loj ma për para që u bo. Puna me kuptu t'i kështë. Nu ca gli ce. Mi mo ma ca mardi valso. Ca mardi, ca mardi. Bro, una di ca mardi. Ha che sta di da. Io sì. Nere con tutto che mai tre. Dove vai ti? Ci smonde lì. Allora, allora. Allora. Cius. Allora, cosa? Ona. Ne zgut. Dedan, dedan. Nok. Na, bre. Tomas. Bravo, bravo. 4-0. Jeni bot fort Jusuf, ha? Dere që tash një dy palaqinka edhe një baklave kini fitu. Ja, ja, e, shtoqe, shtoqe dune. Shtoqe për do kjo, që va, pa? Bon. Ha? Bon. Tune. Një tune. Dhe pringë, dhe pringë, rruju. Dhe kone. Musuhet Jusuf loje, loje. Musuhet, këll, këll. Kër? Kër tjetëri? Shpe një poshtë. Dobra. Ma se god. Ja menja. Bo ja. Ma treba li kisa duš. Jo. One pump, but it's still talented. Oh, I bought more love. Okay, Dion.
Ti duhet të kush, ti duhet të kush. Kodak, so ke, 4-1, a? 4-1, 4-1, da. Bravo, bravo. Ajde, odgjë hangz. E ko mor një vës të. E kena mor këtë më dhe. Dytë në që tonë. O, tu. Pitcher. Hare bërë. Help. Izat. Trek. Pitcher, mina. Trek. Tet që bo apa, Jusuf! Tet u bole! Tet që bo apa, ej! Pes një, ha? I marrë di valla qëtu. Keti ke marrë. Keti ke marrë. Po keti ke marrë. Tet në? Lekon qëtë? Nëse pëzë. Bravo. Mo. Bravo, Miro. Sasa. Ko, Sasa. Jo. Pëzë. Tas 3, bo, pëzë 2. Pëzë 2. Pëzë 2, Miro. Pali vin ka vrapu. Su në të gjithë. Ima si më shumë të në pusë ishte. Ha? Se vai mumbro com zero vitão. Bane reset. Dois tens de dano. Boas, que não se passa de cabrão. Lohë, Suf, të lohë. Në sërë me bori botë. Bra! Bra. Gjash dë. 200 e njoja kom meke bërë. Demedjë. 200 e demedjë kom bërë që të rëndë. E s'ka dhe të përshë. Kamarë. I ka marrë vola. Vesh një më ka marrë. Kujra. Ka rogë, borë. Në? Pa, bre. Kujra për që gjithë. Pa, jo. Oj, feve pullat! Back. Back. Ma bëj sot mos u lash vet. Bravo. Omare. Kus po pushni dyta. Shtot dy. Shtot dy. Tet që papa. Tet ap, tet kene dhe pozit. Non. Non, shtash. Dytone.
cele trei. Caută, frate! Divine, divine! Ia frate! Ia frate! Full box, full box! De ce? Bani de vet, mără! Nu e, cu sub! Nu știu că tu mușeam, ăla. Chipeasc? Foarte nu. Nu sub duvet, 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 duvet! Nice. Cel mai șevăr. Scam fișa. Nici în, nu. Ai un mutena? Nu mutem. Ștot, cote, rei, ei! Alo! Me po me u pas një qebab s'kini me ongër. A, zot, zot. E ka marrë një ashtu. Mos u gëtë, që shë anja? E që shtroë këtë zërë pingë, që e? A kërë rokë shumë? A kërë rokë shumë? Du vet, du vet. Harish. Du tentar. Kom så. Frek. Frek on jo. Frek. Frek. Bra. Nice. Ma mor. Ha, bo. What? Ce ce bravo, bravo. Ce ce kizu. Ce ce e bra. Ei, what up? Nice. Apoi ce-am vedut, bravo, Yusuf! Bravo, Yusufi! Tu bă, carry. Pesin, ce ashtu e unii. Dhe ce vopa. Don Carter! Edhe shto! Edhe shto, mesi! Hajte! I kalmor, i kalmor. Jo, se kalmor. Një nat, një poshtë. Dut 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 dut. Ek, mos u gat. Pra. Mo, op. Trek. Ah, tiket, tiket. Bra, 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 fitore, fitore. Gore, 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 gore. So? Red Carter, a? Yusuf. Red që bëha pa i kiti Red Hamza. Ka një bakov ose çka do di kini? New York. Edhe mi au gjet një zamën veç ka një mesaj me gjujt me shënume të. Mirë tash, hej, hej, hej. Gje ma shë mësoj që ka për... Qa për zbërë, zhurë këpër kësen. A, mërë Yusuf, të që bo, pa dy ti he, ka për që të gjithë që i ki bo. Shri e vidonash me djema, edhe ma vonë pritëni, që apëllujmë, skuad, ha? Ma vonë pritëni skuad. Shijem,